Drejtoria Policisë e Shkodës do marrë një sërmasash teknike dhe organizative për sigurim në rëndit dhe sigurisë publike, para dhe gjatë zhvillimit të ndeshës në nërkomtaret futbolit Kosovë-Ukrainë, duke synuar njërë mbarvajtjen një këti aktiviteti sportiv. Në kuadrë të këtyre masat, para shikuar për levizin e automjetë dhe parkimin e tyre do përtorët unë aza qytetit Shkodës, si nga krau lindorë është nga krau përëndimorë. Për parkim të automjetë në qytetin e Sh rrugat tek druve në unazën lindore, në rrugën Bujar Bishanaku ose rruga Gjër në Kiras, duke fillur nga ora 10 do ketë ndalim qarkullimit rrugor dhe ndalim parkimit automjetëve në dy kratë rrugës dhe rinë ora 24. Marja këtyre masa bëhet për arsy se kjo rrug do jetë e vetë mja rrug kërësore hyre dalës e tifozë vëndës të huaj. Në aksin bulevardi zogu i parë ose sheshi parusës dheri të kishë peserojt, duke fillur nga ora 10 do ketë kufizim qarkullimit dhe ndalim parkimit automjetëve në dy kratë rrugës dhe rinë ora 24. Do të ndalohet parkimi automjetëve dhe lëvizja tyre nga degzimet rrugës që të në rrugën Bujar Bishanaku dhe nasjetës nga ora 10 dhe në ora 24. Do ndalohet parkimi automjetë dhe levizja atyre nga degzimi rrugës që të qojnë në rrugën Bujar Bishanaku dhe nasjetës nga ora 10 dhe, dhe në ora 24. Do ndalohet parkimi dhe levizja automjetë në rrugën Zydire Pishti, rruga ish poligonit të qitjes nga ora 10 dhe në ora 24. Do ndalohet parkimi dhe levizja automjetë në rrugën Tregu Industrial dhe i fruta perime në Zdralën nga ora 10 dhe në ora 24. Do ketë kufizim levizit automjetëve në ore të pas ditës në profundim të ndeshës në segmentin rrugor Gjabije Parruc, Sheshi Dupridhi Parruc, kryzimi ishdeges ish shpeserojt, kryzimi i rusit i shpeserojt, drejtoria vendore e policisë shkodrë kërkon në mirëkuptimin e komuniteti shkodran dhe drejtuazët të automjetëve të shmangin zonën ku zhvillot aktiviteti sportiv, duke përdorur akse dhe drejtimet të tjera levizje pasi do vlerësoj si njëndim jaftë të qmuar në mbarvajtjen dhe garantimin e masave të sigurisë.